Pas deklaratave të shkëlqyer Berishës vjen reagimi nga gazetari Mero Baze. Në një postim në Facebook, gazetari Mero Baze ka reaguar ndaj postimit të shkëlqyer Berishës, postimi i plot. Shkëlqyer Berisha më në fund ka sfiduar Edi Ramën për kullën në qendër të Tiranës duke i thënë, anuloje, po ta mbajti lejen për kullën. Ana qesharake e këtij reagimi është se askush nuk po thot që Edi Rama po ankohet pse ka dhënë lejë për kull. Edi Rama e ka dhënë me plot veti lejen për kull dhe ndoshta brenda gjithë ligjeve dhe vizionit të tij për qytetin. Edi Rama nuk e ka sfiduar Shkëlqyer Berishën duke i thënë që do kam dhënë kull. Nuk e ka sfiduar askush brenda qeverisë, ja ka dhënë gjithë qejf. I pari që e kam sfiduar jam unë qysh kur se është dhënë leja e kullës dhe e përsëris pas një mëdyshje se Shkëlqyer Berisha që ndron pas dy projekteve të mëdha pas asaj të hotelit tek Gjiri i Lalzit dhe kullës së Tiranës. Në Lalëz i ka nën emrin e të gjithë gjendurit të tij që nga tokat e teqes së Zallit me gjyqje false në Ksamil dhe tokat e familjes Delvina në Sarand e deri në Lalëz. Ai shfaqet kudo si TVSH e Shkëlqyer Berishës me 20%. Dhe tani tek projekti kullës së Tiranës, shfaqet i ngarkuari për betonin familjes si pronari kullës 64 kate. Të gjithë kemi të qartë përse Edi Rama ja jep këtë ndim Shkëlqyer Sali Berishës, ja jep se i duhet të qëndroj në loj si klan politik shkatërues për opozitën, ose më thjesht blen me lek një mall që helmon opozitën. Natyrisht që ka faj, por jo më shumë faj se këta që shesin opozitarizmin për bytën e familjes së tyre dhe milionat që fitojnë nga firmat Edi Ramës. Edi Rama jo vetëm që nuk është i mërzitur, që po i jep lej, por është shumë i kënaqur. Po aq i kënaqur sa Shkëlqyeri, ndaj ky fundit nuk ka pse sfidon atë që i ka dhënë lej duke i thënë, anulloje. Ai nuk ka asnjë ankesë. Ata që po ankohen janë aktorë të opozitës Arlind Qori, Lulzim Basha dhe dhjetra të tjerë. Natyrisht, dhe shtypi që ka të drejtë ngrej pikpyetje për moralin e kësaj familje ai duhet është të certifikuar nga dy shtetet më të mëdha demokratike të botës, SBA dhe Britania e Madhe. Ndaj Shkëlqyeri nuk ka pse bën sikur sfidon Edi Ramën duke i thënë anullo kullën. Ai mund t'i thotë Ilir Shtufit, biznesmenit që ka 30 vjet që e përdor për çdo hall që ka të heq dorë nga kulla, nëse ka seriozisht, ai e ka konfidencën me Shkëlqyerin dhe i bindet për çdo gjë. Mund t'i bindet edhe për këto nëse vërtet Shkëlqyeri se do kullën, po në fakt Shkëlqyeri do dhe kullën dhe opozitën, dhe Edi Rama ja ka dhënë të dyja. Ska pse mërzitet me të dhe ska pse e sfidon duke bërë loj luftash, luftën e ka me opozitën që ndjehet e shitur.